E intja është afati fundit që deputetët i kanë lënë Lulzim Bashës për të dorëhequr nga posti kryetarit Partisë Demokratike. Kjo është konfirmuar nga deputetja Grida Duma, e cila tha se grupi parlamentar i mbledhur të shtunën e javës së shkuar pranoi kërkesën e Bashës për të patur edhe disa ditë në dispozicion për reflektim. Deputetët i kanë lënë kohë deri ditën e nesërme Lulzim Bashës, siç edhe ai e kërkoi në mbledhjen e grupit parlamentar. Në fakt, besoj që disa e kanë në memorie, disa e kanë të regjistruar që Lulzim Basha tha, hapi im pas dhe tërheqja ime është e pa diskutueshme, unë e kam marrë atë vendim do tërhiqem, vetëm më jepni pak kohë dhe më jepni mundësinë që të qartësohem me disa, le të themi, struktura të tjera për të bërë të ditur vendimin tim dhe mënyrën se si do tërhiqem në mënyrë që kjo të jetë më konstruktivja e mundshme. Duma shprehet e vendosur për të shkuar deri në fund idesë së saj, materializuar me kërkesë për largimin e Bashës nga drejtimi i Partisë Demokratike, si hapi sigur drejt ringritjes së PD-s, e cila në një rast të paprecedent u rendit e treta në zgjedhjet e 6 marsit. Unë nuk besoj tek hapat pas në kuptimin psikologjik të fjalës, besoj në kuptimin historik të fjalës, kjo nuk është filozofi, është që nuk ka rrugë tjetër përveç se të tërhiqet. Çka do të thotë që aksionet e demokratëve nuk mund të keq përdoren nga një aksioneri vetëm i cili ka humbur. Duma është e idesë që një grup pune i përbër nga deputet të PD-s ata që mbështesin foltoren të negocionin për gjetjen e konsensusit mes demokratëve të përçar, me qëllimin që të bashkuar të mund të hyjnë në proces gjedhjes të brendshme.